Do më thënë ideja që dua 50 bilek, që është mesatarja e ndihmës ekonomike, dhe nuk dua të shkoj të punoj, as për 300.000, as për 350.000, as për 400.000, në privat, nëse nuk më jepni një punë në bashki, është një ide që nuk do të gjej vesh tek ne. Ndihma ekonomike në radh par dhe në qëllimin e vetë thelpsor është ndihmë për familje në pamundësi reale dhe në varfëri reale. Pra, ndihma ekonomike, siç e thot qartësisht dhe strategjia globale, por dhe strategjia dhe reforma specifike e draftuar nga ekspertët e Bankës Botërore në bashkëpunim me ne, adreson varfrin e thellë. Nuk adreson varfrin që vjen nga pasiviteti, nga mungesa e vullnetit dhe dëshirës për të punuar, nga fakti që sidoqoftë ke të ardhura sepse ke vllajin emigrant, ke motrën emigrante, ke dajen emigrant dhe ke një bazë të ardhurash që të krijon ty mundësinë që të mos kesh probleme me ushqimin bazë, mos kesh probleme me jetën bazike dhe kështu të refuzosh të punosh. Po, nga 24 deri në 45 vjeç në formë fizike të plot, pse do të marrin ndihmë ekonomike këta njerëz që duan të shkojnë punojnë? Sigurisht ka e mund të ketë abuzues. Ata abuzues janë këto lista sepse i ka futur Edi Rama në këto lista. Dhe ne duam që çdo abuzues të largohet. Por ndërkohë janë mbi 20.000 familje të cilët janë larguar pa asnjë shpjegim. Detyra e kryeministrit nuk është i përgojoj këto familje, të tallet. Ti nënçmoj. Detyra e kryeministrit është t'ju jap urgjentisht ndihmën ekonomike për të cilën ju detyrohet sipas ligjit, merreni fatin tuaj në dorë. Mos lejoni të vazhdojë më kjo farsë e shëmtuar. Ne nuk do t'i ndajemi asnjë sekond kësaj emergjence kombëtare, po evidentojmë terren fatin dhe faktet e gjithë këtyre familjeve të hequra në mënyrë abuzive, përballje do të jetë në parlament dhe kudo, ndaj bëjmë thirrje të gjithë atyre që sot gjenden në nevojë ekstreme të ngrenë zërin, të bashkohen, mos t'i nështrohen fatit që thot sa më shumë ju varfroj, aq më shumë ju sundoj, një politikan abuziv, një parazit, një hajdut i cili nuk meriton gjë tjetër, veçse kryengritje qytetare dhe largimin e tij sa më parë.